Lajmi që ke sjell lidhet me zhvillimet më të fundit nga Big Brother VIP Albania, sezoni 5, dhe dinamikat mes ish-banorëve. DJ Gjimbo vazhdon ta mbështesë publikisht partneren e tij Selin, duke u bërë thirrje ndjekësve që ta votojnë për fitore. Mesazhi i tij në Instastory ishte mjaft i drejtpërdrejtë dhe emocional, duke treguar që marrëdhënia e tyre vazhdon të jetë e fortë edhe jashtë shtëpisë. Historia e tyre është një nga më të komentuarat e këtij edicioni. Ata u njohën dhe krijuan lidhje brenda shtëpisë së BBV. Organizuan një dasëm tradicionale brenda formatit, moment që tërhoqi shumë vëmendje. Marrëdhënia e tyre ka marrë edhe mbështetjen e familjarëve, të shprehur publikisht në media si Top Channel dhe në rrjetet sociale. Ky lloj mobilizimi nga ish-banorët shpesh ndikon te publiku, sidomos në fazën finale kur votat janë vendimtare. Mbetet për t'u parë nëse kjo mbështetje do ta ndihmojë Selin të shpallet fituese e këtij sezoni. Nëse do, mund të të tregoj edhe kush janë finalistët e tjerë dhe si duket gara deri tani.